Horoskopi ditor, e mërkur 28 mars 2018. Dashi. Partneri do të përpiqet sërish të trokas në zemrën tuaj sot, pas disa keqkuptimeve që keni kaluar, por ju duhet të vendosni me mendje dhe jo me zemër. Beqarët do të realizojnë një takim pas të cili do të marrin vendimin për të filluar një lidhje serioze. Financat nuk do të jenë aq të mira. Kujdes. Demi. Duhet të bëni më shumë kujdes ndaj privatësisë tuaj dhe mos lejoni askënd që të fusë hundët në punët e marrëdhënies tuaj në çift. Beqarët më mirë të mos nxitohen. Është e shkruar se kur ndodh diçka, vetëm të tregohen të vëmendshëm. Në planin financiar do të jeni me fat. Binjakët. Sot duhet i dedikoheni vetes tuaj dhe partnerit, sepse kohët e fundit e keni lënë shumë pas dore. Beqarët nuk do të mbajnë mendjen gjatë gjithë kohës tek dashuria, por do të mund të realizojnë një takim brez lënës. Financat do të vinë duke u përmirësuar gradualisht. Gaforia. Kjo e sotmja nuk do të jetë një ditë e mirë për ju të gafores. Do të keni probleme keqkuptimi me partnerin. Mos jini impulsiv. Beqarët do të kërkojnë persona si në përëndra dhe nuk do të mund t'i gjejnë dot. Yjet do të ndikojnë negativisht tek financat, prandaj duhet të merrni masa. Luani. Një ditë shumë e bukur për të dashuruarit e kësaj shenje. Përreth jush do të ketë ajër dashurie, ndaj dilni dhe gëzohuni pa mas ditës së sotme. Beqarët nuk duhet të bëjnë sakrifica ekstreme vetëm për të ndryshuar statusin, pasi më pas mund të lëndohen. Me shpenzimet duhet të tregoheni sa më vigjilent. Virgjëresha. Partneri ka nevojë për ju. Jepini këshilla, por pa e pushtuar shumë privatësinë e tij. Qëndrojeni pranë në këto momente. Beqarët do të përqendrohen më shumë te miqësia dhe do e lënë pas dore jetën sentimentale. Financat do të jenë të mira, megjithatë, shpenzimet mos i bëni me sëmbyllur. Peshorja. Në një lajmë i mirë mund t'ju kthej buzëqeshje në dashuri, ndaj sot mendoni që të stabilizoheni. Beqarët do të kenë shumë pretendime dhe nuk do të pranojnë të dalin me çdo person që do t'i ftojë. Financat nuk do të kenë tronditje, megjithatë, tregohuni të kujdesshëm. Akrepi. Do të ndiheni nervoz dhe të shqetësuar për marrëdhënien tuaj në çift. Një lloj ankthi mund të pushtojë shpirtin tuaj. Por mos u friksoni, sepse kjo gjendje do të kaloj shpejt. Beqarët do të jenë me fat në dashuri dhe jeta do t'ju ndryshojë në mënyrë të papritur. Me financat tregohuni të matur. Shigjetari. Mund t'ju hapen probleme me partnerin për shkak të keq pozicionimit të planetëve. Mos u nxitoni dhe merrni gjërat me qetësi. Shmangni thashëthemet. Beqarët nuk do të duan të ndryshojnë statusin e tyre. Pasi ndihen mirë edhe ashtu si janë. Financat nuk do të jenë as të shkëlqyera, por as problematike. Britjapi. Partneri do t'ju zhgënjej sot dhe kjo do t'ju mërzis pa mas. Por mësohuni me iden se dhe njerëzit e dashur lëndojnë dhe bëhuni më të fort për të ecur përpara. Beqarët do të kenë mundësi të mira për njohje, të cilat do të shëndrohen shumë shpejt në histori të forta dashurie. Buxhetin do të dini si ta menaxhoni. Ujori. Një moment krizash po minon lidhjen tuaj në çift. Mundohuni ti hapeni njëri tjetrit me sinqeritet. Beqarët do të kenë plot mundësi për takime emocionuese, shfrytëzojini rastet. Me financat tregohuni sa më diplomatik, sepse më vonë mund të përballeni dhe me ditë të vështira. Peshqit. Do të ndjeni nevojën që të braktisni realitetin, por kini kujdes që të mos zhgënjeni pritjet e partnerit. Yjet do t'ju bëjnë tepër nervoz, beqarët do të pëlqejnë shumë një person dhe do të bëjnë gjithçka për ta tërhequr pas vetes. Financat nuk do të jenë në gjendjen e tyre më të mirë.